Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Loja e fituesit të vitit të kaluar në shtëpinë të famshme në Shqipëri është komentuar edhe nga lojtarët e këtij edicioni. Po flasim për lojën e Luiz Ejllit, fenomeni I cili rrëmbeu zemrat e të gjithë shqiptarëve dhe në fund rrëmbeu çmimin e madh. Kanë qenë Gazi dhe Jul Deda, ata që kanë analizuar strategjitë e Luiz Ejllit në këtë format. Nga Zujkashi, u shpreh se Luiz Ejlli ishte lojtar kalibri dhe nuk krahasohet as pak me konkurrentët e këtij edicioni. Po mos na fol tani për vjet, ai ishte ekselent lojtar. Me këtë lloj deklarate, Gazi ia mbylli gojën të gjithëve për fenomenin Luiz Ejlli.